Në seancën e sotme, në procesin ndaj Fatmir Mediut, për dosjen Gërdeci u paraqit si e thirrur nga SPAK Mihal Deliorgji, ish administratori i kompanisë Alba Demil. Ai refuzoi të dëshmojë në gjyq duke shfrytzuar të drejtën që i jep ligji. Kam në këto momente Eni Ferhatin për më shumë informacione se çfarë ndodhi në seancën e sotme. Eni, përshëndetje. Çfarë ndodhi sot në këtë seancë? Mëngjes, Esmeralda, ish administratori i kompanisë Alba Demil, Mihal Deliorgji, biznesmeni i njohur, nuk ka pranuar të dëshmoj para gjykatës posaçme, i thirrur nga prokuroria e posaçme në këtë proces si dëshmitar në këtë proces ku i pandehur është marrë ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu, i cili akuzohet për shpërdorim detyre dhe shpërdorim detyre në kuadër të kodit penal ushtarak sa i takon tragedisë Gërdecit. Mihal Deliorgji në fakt ka qenë i pandehur dhe i dënuar dhe në procesin e parë që është zhvilluar për tragedinë e Gërdecit dhe ai ka patur të drejtë të rezervojë të drejtën prapë për të mos dëshmuar në këtë proces. Megjithatë, SPAK ka kërkuar që të lexohen dëshmitë e tij të dhëna më herët në prokurori pikërisht në procesin e parë. Gjithashtu ditën e sotme nuk janë paraqitur dëshmitarët e tjerë të kërkuar nga ana e prokurorisë së posaçme dhe të cilët nuk po gjenden duke nisur nga Luan Hoxha, i shefi shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, i cili sipas informacioneve është larguar prej shumë vitesh nga territori i Republikës së Shqipërisë, e po ashtu nuk është gjetur edhe Anjola Agolli, i sekretare e ministrit të drejtësisë së kohës Aldo Bumçi, gjithashtu dëshmitar në këtë proces më herët, por dhe i pyetur nga ana e prokurorisë së posaçme lidhur me një hetim tjetër paralel që po zhvillohet për dosjen Gërdeci mbi një shkresë që ka dalë në atë kohë dhe që pretendohet të dalë nga në atë kohë nga zyra e Aldo Bumçit si ministër drejtësie me mbishkrimin apo ciklimin për shkëlzen Berishën. Prokuroria e posaçme urdhëroi gjithashtu të gjendet dhe të shoqërohet me forcë edhe dëshmitari tjetër i kërkuar në këtë proces Denis Hajdari, ndërkohë që debatën seancë ka patur lidhur me mënyrën se si do të merret dëshmia e 5 shtetasve amerikan të kërkuar nga SPAK, bëhet fjalë për shtetasit amerikan përfaqësues të kompanisë SAK në kontratën e parë të demontimit të armëve në Gërdec, me syre edhe të shtetasit Patrick Henry, ku deri në këtë moment gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka konfirmuar që do të procedohet me letër porosi, pra do të merren me shkrim dëshmitë e këtyre shtetasve dhe gjykata në fakt ka rikonfirmuar pyetjet e prokurorisë së posaçme dërguar autoriteteve të drejtësisë amerikane, megjithse këto të fundit kërkuan shtimin e disa pyetjeve dhe qartësimin se pse kërkohet marrja dëshmive e këtyre shtetasve për një proces gjyqësor në Shqipëri. Vetë zoti Mediu pas seancës tha se do të ishte mirë në fakt që kjo dëshmi e shtetasve amerikan të merrej nëpërmjet një videokonference, pasi në këtë mënyrë do të ishte më e lehtë dhe më interaktive që të bardhet e vërteta dhe të merret një dëshmi e saktë e këtyre shtetasve amerikan, por me sa duket përbën një problem teknik marrja e një dëshmie me anë të një videokonference në gjykatën e posaçme për disa shtetas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke patur këtu edhe diskordancën mes orareve të dy vendeve. Seanca e radhës u la më 9 prill në orën 9, ku SPAK kërkon të marrë pikërisht edhe dëshminë e këtyre shtetasve, të cilët janë të fundit në listën e gjatë prej rreth 70 personash që prokuroria e posaçme ka kërkuar që të pyeten në kuadër të procesit gjyqësor ndaj ish ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu. Dhe si vazhdon më tej, Eni, pas përfundimit të seancave të kërkuara nga prokuroria, është pala mbrojtëse më pas, çfarë ndodh? Po, pas do tjetë radha e mbrojtjes, edhe avokatet e zotit Mediu, avokatet Henrik Ligori dhe Ardian Visha, së bashku me ish ministrin e mbrojtjes, kanë kërkuar një numër të madhë personash tëftuar për të dëshmuar në kuadër të këtij procesi. Kujtoj këtu që disa prej personave të kërkuar nga Mediu janë refuzuar nga gjykata për të thirrur si dëshmitar dhe këtu bëjmë pjesë personalitete të larta politike dhe ushtarake të kohës, të cilët u kërkuan nga zoti Mediu të dëshmojnë në këtë proces, duke nisur nga ministrat e mbrojtjes së kohës të Gjermanisë, Italisë e tjerë me radhë, por edhe personalitete të larta ushtarake të kohës, por që gjykata nuk pranoi që këta shtetas të thirrën. Kujtojmë këtu që një kërkesë tjetër e zotit Mediu në këtë proces, e cila
për të cilën ende gjykata e posaçme nuk është shprehur, por ka rezervuar të drejtën për të shprehur në një moment të dytë, është edhe kërkesa për një riekspertim të ri se çfarë e shkaktoi tragjedinë e Gërdecit, pasi zoti Mediu ka pretenduar fakte dhe këtë gjë e ka bërë publike edhe gjatë komunikimeve me mediat, që në atë kohë ka patur informacione për një sabotazh të mundshëm ndaj Shqipërisë, përsa kohë që vendi ynë ishte në procedurat e antarësimit në Aleancën Atlantikut të Veriut në NATO dhe vende jo mike të Shqipërisë kanë patur interesa dashakeqe për të zhvilluar ngjarje pikërisht në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe ngjarje që lidhen pikërisht me antarësimin në NATO. Madje zoti Mediu ka shkuar më tej duke kërkuar që të deklasifikohen edhe diskutimet, të cilat janë bërë në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të kohës, i cili u mblodh menjëherë pas tragjedisë së Gërdecit, ku sipas zotit Mediu dhe në këtë mbledhje të krerëve të shtetit, të institucioneve lizbatuese, është diskutuar me informacione konkrete për informacione të shërbimeve inteligjente dhe indicet të tjera, pikërisht se kjo ngjarje mund të jetë inskenuar nga vende jo mike të Shqipërisë, por deri në këtë momente nuk dihet në fakt nëse në përfundim të këtij procesi do të kemi pikërisht ekspertizën e cila vijon të jetë në fuqi nga procesi i zhvilluar më herët për tragjedinë, pra kemi të bëjmë me një aksident teknologjik nga djegja e barutit nga një karrocë nxehtë e cila ishte salduar, pasi edhe për këtë dëshmi zoti Mediu ka patur rezervat e tij në fakt në gjykat, ku ka deklarime të ndryshme, ku një person ka deklaruar që po e ka parë një karrocë e cila ishte salduar dhe ishte nxehtë, ndërkohë që personat e tjerë kanë deklaruar që nuk ka patur karroca të salduara ditën e ngjarjes më 15 mars të 2008-s në Gërdec. Dhe mbetet për të parë nëse do të pranohet kjo kërkesë për një ekspertim të ri, sa i takon shkakut sepse ndodhi shpërtimi dhe tragjedia e Gërdecit me 26 të vdekur dhe qindra të plagosur. Faleminderit tani. Shkëputëm për një hapësirë publicitare.